Mësollëm në fillim tradicionit, intervistën me Ministrin e Financave, Zotin Ervin Metaj, cili lajmëroi rritjen e pagave për këtë vit në masën 10 deri në 30%, varësisht nga kategoritë e punëmarrësve në shtet. Do të bisedoj me profesor Selami Xhepën, presidenti i Universitetit Evropian të Tiranës. Mirëmbrëma, profesor, një pyetje të shpejtë. Mirëmbrëma, faleminderit. Ku bazohet kjo rritje e pagave në Shqipëri këtë vit? Shko, kjo ishte një objektiv politik i shpallur nga qeveria e Shqipërisë që gjatë vitit 2023 dhe në fakt është një politik që ka filluar të realizohet të paktën që në gjysmën e dytë të vitit kaluar, duke e shtrirë efektin e financiar në dy vite buxhetore, kështu që indeksimet dhe rritjet që do të bëhen gjatë këtij viti nuk janë gjë tjetër veçse finalizimi i një procesi të shpallur nga qeveria me synimin për të arritur tek paga mesatare në ekonomi prej 900 eurosh. Sidoqoftë, unë besoj që kjo duhet të jetë një veprim i cili duhet shtrihet mbar në ekonomi dhe për më tej mendoj që duhet të jetë një praktikë tashmë që të përfshijë indeksime të përhershme në mënyrë që të ruhet fuqia blerëse të ardhurave të qytetarëve. Pikërisht flasim shpesh për rritjen e pagave, por në fakt të gjithë e dimë, të gjithë kemi në familje pensionistë të cilët mbeten disi të pakënaqur gjithnjë. Pse është më e vështirë rritja e pensioneve se e pagave apo nuk është e saktë kjo që po them? Jo, është e saktë, arsyeja është e tjerë, sepse normalisht skema në Shqipëri është skemë kontributive, që do të thotë aq sa financohen përmes kontribute, grumbullohen përmes kontribute të sigurimit shoqërore, aq duhet që të shpërndahen tek pensionistët. Fatkeqësisht treguesit janë përfaqësuar në vazhdimsi financiar, pra raporti numri i kontribuesve në sistem për atyre që paguajnë kontribute të sigurimit shoqërore ka ardhur në rënje, ndërkohë që numri i pensionistëve ka ardhur në rritje. Dhe së dyti, edhe për shkak të nivelit të pagave shumë të ulta që janë deklaruar për efekt të llogaritës kontributeve, kjo ka bërë që mundësitë financiare të institutit sigurimit shoqërore të jenë shumë të kufizuara. Unë mendoj që politika e indeksimit të pagave i shkon njëkohësisht në favor edhe indeksimit të pensioneve, sepse me një pagë më të lartë mbi të cilën aplikohet vjelja e kontributeve sigurimi shoqërore, do të nënkuptojë të ardhurat më të përmirësuara për vetë institutin e sigurimeve dhe për pasoj për politika të thoja më të shëndetshme në të ardhmen, pa cënuar sigurinë financiare të institutit. Profesor, do t'ju bëj një pyetje që mund të duket edhe naive. Rritja e pagave mund të quhet çelësi i kënaqësisë, pra cili do kënaqet kur mëson se do t'i rritet paga apo pensioni. Pra dikush mund të pyes pse hapet kaq shpesh dhe kemi kaq vështirësi ky lloj çelësi. Domethënë njerëzit do të lumturoheshin po të hapi më shpesh ky çelës, sigurisht dhe qeveria do të gëzonte mbështetje më të madhe. Normalisht rritja e pagave dhe të ardhurave duhet të vijë për shkak të rritjes së ekonomisë, pra për shkak se ekonomia prodhon më shumë, duke prodhuar më shumë shpërndaj më shumë. Kjo është ligjësia normale që ndjek ekonomia. Normalisht të ardhurat e buxhetit shtetit janë gjithmonë kufizuara dhe për pasoj le të themi kompensimi të ardhurave në buxhetin e shtetit ka qenë gjithmonë më modest. Megjithatë, në kontekstin e Shqipërisë në fakt ligjësia ka qenë e kundërt, që më shumë janë indeksuar pagat në sektorin publik. Por normalisht pagat në sektorin publik duhet të vinë për shkak të një aktiviteti më të madh ekonomik. Qeveria ka patur gjithmonë të kufizuar të mundësi për shkak se të ardhurat që ne kemi në buxhetin e shtetit, pra që merr që vjenin përmes pagimit të taksave janë mjaft të ulta, janë gati 28% e prodhimit të brendshëm, çka do të thotë mundësitë financiare të buxhetit kanë qenë gjithmonë kufizuara. Faleminderit profesor Selami Xhepa, presidenti i Universitetit Evropian të Tiranës, ne do të ecim tej.